Eurodeputeti sloven nga radhët e Lëvizjes për Liri, Klemen Groshelj, në një intervistë për gazetën opozitare serbe Nova, tha se tensionet e fundit në pjesën veriore të Kosovës të banuar me shumicë serbe nuk janë të dobishme për asnjërën palë dhe ka paralajmëruar pasoja për Kosovën dhe Serbinë nëse vazhdojnë me këtë ritëm. Ai potencoi se gjithçka do të zgjidhet në rrjedhën e marrëdhënieve të tensionuar mes Kosovës dhe Serbisë. Deri në fund të vitit dhe shtoi se ekziston një konsensus brenda komunitetit trans-atlantik, sidomos në Washington, se Kosova dhe Serbia do të arrijnë një lloj marrëveshje së shpejti. Ekzistojnë mekanizma me të cilat gjërat mund të ndryshojnë, si për palën serbe ashtu dhe për atë kosovare. Të dy janë shumë të varur nga BE-ja dhe perëndimi në përgjithësi. Megjithatë, ka ende shpresë se do të arrijë një marrëveshje të pranueshme dhe vlerësimet, siç kam dëgjuar, janë se deri në fund të këtij viti, gjithçka do të zgjidhet me një dokument shumë të qartë. Por raundi i fundit i negociatave diplomatike në kujdesin e BE-s përfundoi me pozicione të acaruara nga të dyja palët dhe me pasione të pashuara, teksa ndërsa diplomatët në Bruksel po e humbin gradualisht kontrollin. Skenën kanë filluar të zotërojnë bandat kriminale nga Serbia.